Në lajme ndër të tjera do të ndiqni rekord rastesh të reja në 24 orët e fundit në vendin tonë. Ministria e Shëndetësisë raporton 90 raste të reja dhe 3 viktima. Edhe përmeti ka 4 raste të reja me COVID-19, një kopësht është mbyllur pasi është infektuar edukatorja. Ngjarja horror që ndodhi në Tiranë të ëmës me 2 vajzat e saj që besonin tek ringjallja ka shokuar përmetin, flasin për mediat banore që i njihnin. Edicioni informativ në televizionin Kanal 7 mundësohet nga epi Plodekor. Ju përshëndes të nderuar teleshikues televizionit Kanal 7 në edicionin informativ. Rekord rastesh në 24 orët e fundit në vendin tonë, Ministria e Shëndetësisë raporton për 90 raste të reja dhe 3 viktima. Mirëdita, Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale i bën një thirrje vetë ndërgjegjësuese të gjithë juve. Tregoni kujdes në respektimin e masave të vendosura, sepse shkujdesja e vërejtur favorizon përhapjen e virusit, i cili po prek çdo moshë pa dallim. Përdorni maskën në ambientet e mbyllura, ku hyni në supermarket, në dyqane, në zyrë, në çdo ambient publik, ku nuk mund të ruani distancën me njëri tjetrin. Ju informojmë për situatën epidemiologjike të COVID-19 në 24 orë të fundit në vendin tonë. Gjatë 24 orëve të fundit, në laboratorin e virologjisë në Institutin e Shëndetit Publik janë kryer 362 testime, prej cilave kanë rezultuar pozitiv 90 raste me COVID-19. Shpërndarja gjeografike e rasteve të konfirmuara në 24 orë të fundit është përkatësisht 35 raste në Tiranë, 12 në Krujë, 10 raste në Kurbin, 8 raste në Vlorë, 6 raste në Shkodër, 4 në Përmet, 3 në Pogradec, nga 2 raste përkatësisht Kukës, Lezhë, Kavaj, Lushnjë, nga një rast përkatësisht në Kolonjë, Vallëidejës, Kamës dhe Durrës. Situata në spitalin infektiv po përvijon me numër të shtuar të rasteve. 80 pacient kemi aktualisht, 8 janë në terapi intensive dhe një rast është i intubuar. Ndërsa po merr trajtim spitalor dhe një fëmijë 2 muajsh i prekur me COVID-19 në kujdesin e stafit të pediatrisë në gjendje të stabilizuar bashkë me nënën. Fatkeqësisht, 3 raste kanë humbur jetën me COVID-19 në 24 orët e fundit. Një 57 vjeçar nga Shkodra, një rast 65 vjeçar nga Tirana dhe një 76 vjeçar nga Durrësi me disa sëmundje bashkëshoqëruese kanë humbur jetën në spitalin infektiv pavarësisht përpjekjeve të stafit mjekësor. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale shpreh ngushëllimet për të afërmit e të ndjerëve. Lajmi i mirë është se në 24 orët e fundit kemi rikuperuar 33 qytetarë dhe numri i të shëruarve është 1592 që nga fillimi i epidemisë. Në vendin tonë aktualisht janë aktiv 1088 persona COVID pozitiv dhe janë kryesisht në Tiranë, Shkodër dhe Durrës. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale i bën thirrje bizneseve të zbatojnë me korrektësi protokollet e sigurisë, të disinfektojnë ambientet, të kryejnë aerosjen e rregullt, të përdorin maskat apo barierat mbrojtëse në çdo subjekt shërbimi për qytetarët, siç rekomandojnë protokollet e sigurisë. Çdo shkelje do të konsiderohet rrezik për shëndetin e popullatës dhe si e tillë do të ndëshkohet nga ligjet në fuqi. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale bën apel për vetë ndërgjegjësinë për qytetarët që të jenë të kujdesshëm në zbatimin e masave të vendosura. Mbani distancën 1.5 metër nga njëri tjetri, lani shpesh duart, përdorni maskat apo barierat mbrojtëse, disinfektoni ambientet dhe aerosni ambientin ku qëndroni. Në rast se dyshoni se jeni prekur nga COVID-19, qëndroni të izoluar në shtëpi dhe nëse keni shenja përkundrejt COVID-19, telefononi numrin e urgjencës kombëtare 127. Nëse keni pyetje apo shqetësime psikologjike, numri i gjelbër 0800 40 40. Edhe Përmeti ka 4 raste të reja me COVID-19, një kopësht është mbyllur pasi është infektuar edukatorja. Ndodhem në qytetin e Përmetit, ku tashmë janë konfirmuar dhe 3 raste të prekur me COVID-19. Ndodhem pikërisht në kopshin numër 2 të këtij qyteti, ku një prej edukatorëve ka rezultuar pozitive me COVID-19. Ndërkohë Inspektorati Shtetëror Shëndetësor ka bërë mbylljen e këtij kopshi për 14 ditë, ndërkohë që vazhdon gjurmimi i rastit dhe kontaktet që kjo edukatore ka pasur.
3 raste reja me koronavirus janë konfirmuar nëpërmjet gjatë 24 orëve të fundit. Sipas burimeve, mes të infektuar është një biznesmen që dyshohet se virusin e ka marrë në Tiranë dhe edukatore Kopshi, e cila dyshohet se është infektuar në Imar, ku ka qenë në plazh. Sipas të infektimit, edukatores është mbyllur Kopshti nëpërmet, ndërkohë që raportohet se 3 persona të infektuar në këtë qytet janë në gjendje të mirë shëndetësore. Ata janë izoluar në banesat e tyre, ndërsa pritet u bëhen tampone dhe kontaktet e tyre të afërmve. Pak minuta më vonë konfirmohet se përmetit janë marrë 11 tampone, nga të cilët 4 kanë dalë pozitiv, çka do të thotë se qyteti Luleve zgjohet jo me 3, por me 4 raste të reja. Ngjarje horror që ndodhi në Tiranë të hëmës me 2 vajzat e saj që besonin te ringjallja ka shokuar përmetin, flasin për mediat banore që i njihnin. Ngjarja e rëndë nëpër masat e horrorit që ndodhi mbrëmjen e djeshme mbrapa Ishmapos në kombinata afër gjimnazit Myslim Kena në kryeqytet ka tronditur qytetin e përmetit. Nga të dhënat paraprake dyshohet që nënë e bij mund të jenë vetflijuar duke pirë lëndë helmuese. Të treja, nëna dhe 2 vajzat, mësohet se ishin besimtarë të sektit fetar dëshmitarët e Jehovait dhe duket se kanë ndërmarrë aktin e rëndë të vetflijimit, pasi besonin tek ringjallja dhe në një jetë më të mirë. Ato janë nga përmeti dhe qyteti Luleve ka përjetuar mjaft keq këtë ngjarje të pakonceptueshme të nënës Zhaneta Josifi, bashkë me 2 vajzat e saj, Anisa dhe Blerta, 30 dhe 34 vjeçe. Ka punuar vite më parë këtu. Një familje shkëlqyer, të vuajtur, të hequr. Sa vite keni punuar me të? Shiko tash, unë këtu kam këtë tregun e administroj dhe ajo ka qenë punonte këtu. Shiste, si gjithë të tjerë, si çishte koha që ndryshuan gjërat. Punoj goxha. Pati fatkeqësi se ju ashtu dhe i shoqi se që pësoj u vetë vra, edhe në atë kohë ato u ngritën ikën në Tiranë. Edhe i shoqi u vetë vra? Fatkeqësi. Po nga gjendja ekonomike si ka qenë? Shumë keq. Shumë keq. Kisha dy çupa të shkëlqyera, për atë kohë dhe sa ishin këtu të shkëlqyera, të pandjer, ajo shumë e mirë, dritë pashin ku do ven, edhe këtu në përmet jetonin në apartament me qira? Më duket se me qira, se shkuam kur ashtu për të shoqin, me qira. Thash ishin një familje shkëlqyer. Me vetë ajo dhe i shoqi, edhe fëmijët i kishte një familje shkëlqyer. Nga ekonominë e kishin sot. Po për sa i përket fesë, kanë qenë që këtu në përmet? Nuk digja. Sepse flitet që i shoqi sa ai ka hapur edhe fen këtu në përmet. Ja, s'di. Nuk digja. S'kam që them për gjëra që s'di. Dhe ajo vetë ishte përkushtuar për punorin dhe gjithë ditën, ku po t'ishte do lëvizte. Nuk e di. Ndoshta kanë filluar kur kanë ikur në... Nuk digja. Kanë pyetur si kanë qenë, po ha më mirë. Nuk digja. Si e keni pritur lajmin që... Shumë keq. Jam ndjer shumë keq, nuk të tregoj dot, nuk kam fjalë. Nuk kam fjalë, po më dimcet shumë. Çto them si për vitë mi. Si e njihni ju si grua? Keni punuar bashkë? Ka punuar këtu, kishte një burë të sëmurë, e kishte sëmurë buri. I ndodhi një fakesi, buri, urëzua në një palat jashtë. Ka qenë, nuk kishte grua në përdo. Kishte 2 vajza, shëmbëllore, nuk e u abitëm si kjo grua që i ndodhi kështu, nuk e di. Po kur kanë jetuar këtu në përmet, sa vite kanë që kanë jetuar këte? Ka ajo një 10 vit ka. Këtu ka jetuar ajo. Përmetare është. Të dy. Çfarë merreshin? Dhe tregëti. Këtu shiste roba. Po vetë ka që praktikante të si? Jo. Në Tiranë. Keni pasur informacion në Tiranë si ka ndodhur që është futur? Keni pasur kontakte me të? Jo. Tani, po që ka qenë një grua shëmbullore. Një grua pa fesë, pa gjë pregje. Zonjë grua. Jeni shokuar? Shokuar shumë. Ja, të thotë dhe kjo, jemi shokuar shumë. Kur kemi dëgjuar në internet, kur më thotë djali në shtëpi që kështu, nuk më ka zëngju. Ka qenë një grua shumë. Ku abitin? Si kanë qenë? Ishte i kështu këtu. Pasaj vajti në Tiranë, filluan vajzat punë, kështu u rregulluan. Pasaj mos ju fut jo vajt. Po që ka qenë, po të them, grua me mi në përmet. Unë jam përmetare,
kam 42 vjetë në përmet, kam punuar unë, punonje këtu, ajo punonte aty. Ishte me gjithë motrën e burit. Ishte 2 vajza shëmbullore. Në Tiranë nuk e di si u fut jo vaj. Po të them si nënë, si shpirt. Jam shukruar shumë. Nuk më ka zënë gjuhë. Andar fjalë se kur buri ka punuar dhe shoqatën e vajzën në përmet. Është vërtet, në pasë të Ai që i sëmur. Ai ishte i sëmur me mendore. Ju mërzit dhe jeta, kush e di se ishte dhe sa ka. Ka pasur probleme mendore? Edhe uot në kati 5. Vetë vrap. Pastaj e kjo iku në Tiranë. Këtu, a është marrë me këtë buri sa? A i rinte këtu në kjo e shonë. Në ikte mbas dite se di. Se a i dite rinte në këtu në grua e tia, këtu rinte tërdit. Ikte në shpinë e kur dëgjuam që ra në kati 5. Nuk e di. A i rinte këtu, në vinte mbas dite nuk u. Ishte probleme mendore për shkështu? Po tani kaloj dhe qik sa ka ekonomia, vajzat i kishte në shkollë. Alarmin për ngjarjen e dha vllai Zhaneta Josifi që s'po komunikonte dot me to. Fillimisht në banesë kanë hyrë nga dritare e punonjësit e zjarfikses pasi dera e apartamentit ka qenë mbyllur nga brenda. Ata kanë zbuluar skenën e rëndë. Njëra prej vajzave që betësohet se kishte humbur jetën disa ditë më parë, por dhe nëna që u gjete pa jetë, kishin shenja të mos ushqyerjes. Vajza tjetër Blerta u gjet me shenja jete. Ajo u dërgua në gjendje të rëndë në spital. Ekspertiza mjeko-ligjore pritet të hedhë më tepër dritë mbi këtë ngjarje shumë të rëndë. Kujtojmë se brenda banesës, policia ka gjetur disa letra me shënime fetare. Përgjendrojmë në këto momente në zhvillim më të fundit që vijnë nga rajoni dhe bota. Në një kohë kur të gjitha vendet kanë kaluar në fazën e dytë apo të tretë të hapjes së Shtetit të Bashkuar të Amerikës, po kalojnë moment të vështirë në pandeminë e koronavirusit. Nga të dhënat e fundit publikuar nga Universiteti Johns Hopkins në SBA janë raportuar 50.203 raste të reja me COVID-19 në një ditë të vetme. Shifra së mërkurës u thye rekord në 26 qershorit ku ishin 45.225 raste. Sipas Universitetit Johns Hopkins, ka më shumë se 2.685.000 të infektuar në SBA dhe më shumë se 128.000 persona që kanë vdekur si shkak i koronavirusit. Arizona, Kalifornia, Carolina e Veriut, Tennessee, Texas i raportuan shifra të larta të infektimeve. Carolina, shteti më i populluar, raporton 9.740 raste të reja. Kujtojmë që disa shtete në SBA kanë pedulluar planin e hapjes për shkak të shifrave të larta të infektimeve. Sekretari Amerikan i Shtetit Mike Pompeo tha të mërkurë se ligji për sigurinë që Kina aktivizon në Hong Kong është një fyerje ndaj të gjitha vendeve dhe se Washingtoni po ndërmerr hapa për të dhënë fund lëshimet veçanta për rajonin kinez. Shtetet e Bashkuara thellësisht të shqetësuara mbi klauzolat e gjera që ligjit për sigurinë të gjithë atyre që jetojnë në territor, përfshirë amerikanët, tha zoti Pompeo. Kongresi Popullor Kombëtar Kinez e miratoi ligjin dhe marrë të vonë në prag të 23 vjetorit të kthimit të Hong Kongut në sundimin kinez. Ligji bashkon dënime të rënda për krimet pa përcaktuar qartë si bashkëpunim të qëllishëm me vendet e huaja. Krime si dëmtimi, transport publik mund konsiderohen si veprime terroriste të dënueshme në burgim të përjetshëm. Analizat ligjore thonë se në thelb ligji u jep fund lirive politike për një kohë të gjatë, u jep mundësi banorëve të Hong Kongut që të shprehin pikpamjet e tyre dhe kishin kontribuar në transformimin e territorit në një qendër ndërkombëtare biznesi. Në një 38 i ligjit të ri synon që të zbatohet dhe përshkeljet e kryera jashtë Hong Kongut nga njerëz që nuk janë banorë të Hong Kongut dhe kjo ka gjasat përfshi amerikanët. Kjo është indinuese dhe një sfidë ndaj gjithë vendeve tona, tha zoti Pompeo. Ndërsa Pekini ka arritur kontrollin ndaj Hong Kongut, udhëheqësit amerikanë thonë se veprimet e Kinës kërcënojnë interesat ekonomike, sigurinë dhe vlerat e Amerikës. Analistë thonë se marrëdhëniet mes dy vendeve janë në pikën më të ulët prej dekadash. Veprimet ndaj Hong Kongut janë veçanërisht alarmuese. Nëse Partia Komuniste Kineze e sheh në këtë mënyrë detyrimin ndaj popullit të vet, atëherë pjesa tjetër e botës duhet të jetë vërtet e frikësuar se çfarë duhet të pres nga veprimet globale të regjimit, thot James Calfarnos, dhënësi presidentit për sigurinë kombëtare e fondacionit Heriget. Në Pekin, Kina kishte vendosur kufizime të mëtejshme ndaj agjësive amerikane të Lajme ku në javë duke u thënë 4 organizatorë se duhet të japin detaj për operacionet e tyre të biznesit në vend në përgjigje të saj që Pekini i quajti shtypje nga Shtetet e Bashkuara të organit të medias shtetërore kineze. Ishte veprimi i ngjashëm me atë që para disa muajsh që Kina ndërmori ndaj mediave të huaj përfshirë Zërin e Amerikës. Lëvizja e Pekinit erdhi disa ditë pasi Washingtoni klasifikoi 4 organe shtetase kineze, media që veprojnë në Shtetet e Bashkuara si misione të huaja. Votuesit rus miratuan ndryshime kushtetuese që do të lejojnë presidentit Vladimir Putin të mbajë potencialisht pushtetin deri në vitin 2036.
por referendumi një javor që përfundoi të mërkurën një los nga raportimet e përhapura të presionit e votuesve dhe paragullësitë e tjera. Sipas zyrtarëve të zgjedhësve, 77.6% e rusëve kanë votuar për ndryshime kushtetuese ku janë numëruar rreth 3/4 të gjithë qendrat e votimit. Për të parë në Rusi, qendrat e votimit u mbajtën të hapura për një javë për të rritur pjesëmarrjen e njerëzve që hodhën votat mes pandemisë së koronavirusit, veprim që kritikët e Kremlit e denoncuan si mjet shtesë për manipuluar rezultatin. Kjo do të thotë se Vladimir Putin mbetet president dhe për rreth 16 vite të tjera. Rusia u dha familjarëve shpërblime financiare të mërkurën ditën e fundit votimit për ndryshime kushtetuese. Në shenjë proteste, kritikët e Kremlit zhvilluan të mërkurën demonstratë të vogël në sheshin e Kuq. Nëpër Kremli u detyrua të shtyjë votimin për ndryshime kushtetuese për shkak të pandemisë. Propozimi për ndryshime kushtetuese në Rusi synoi që t'i bëjë për vete të gjitha grupet. Fushata flet për ndalimin e martesave mes homoseksualëve dhe tërheqjen konservatorë, ndërsa pretendimet për përmirësim në kujdesin shëndetësor të arsimin edhe për familjet. Madje ka diçka edhe për presidentin Vladimir Putin. Ndryshimi hap rrugën zgjedhjes së pushtetit të udhëheqësit rus deri në vitin 2036, megjithëse disa thonë që ky element nuk është trumbetuar shumë, nuk është dhënë asnjë fjalë. Mendoj, shumë pak është i njohur në publik fakti i zgjerimit të mandatit për Putin, thot politikani i opozitës Vladimir Milov. Presidenti Putin thotë se ndryshimet kushtetuese do të sjellin përqendrueshmëri duke shmangur luftën politike për pasuesin e tij të mundshëm dhe të përqendruar në çështjet më urgjente. Bëhet fjalë për ligjin themeltar kushtetues që është baza e parimit në vendin tonë, jetët tona dhe jetët e fëmijëve tanë. Do të përcaktojnë garancitë tona kryesore ligjore juridike, është shprehur presidenti Putin. Turqia do të përgatisë një projekt ligj për kontrolluar platformën e mediave sociale ose për të mbyllur ato dhe lajmeve dhe ka dhënë vetë presidenti turk Recep Tayyip Erdogan. Kreu i shtetit turk u shpreh se familja e tij ishte fyer në internet. Me erdhën ndër Erdogan, ministri i financave Berat Albayrak njoftoi përmes Twitterit se kishte lindur fëmia e tij i katërt, përpara kësaj shoqja Ersa u fyer nga disa ndjekës që më pas u arrestuan. Erdogan njoftoi Partinë për Drejtësi dhe Zhvillim se do të paraqesë një projekt ligj për kontrolluar përdorimin e media sociale, duke shtuar se një rritje e akteve imorale vitet e fundit pasojën mungesë së rregullave. Këto platforma nuk i përshtaten këtij kombi. Ne duam të mbyllim, të kontrollojmë ato duke sjellë një projekt ligj. Parlament sa më shpejt jetë mundur, ishte deklaratë e tij. Erdogan shtoi se kompanitë e media sociale do detyrohen të emërojnë përfaqësues Turqi për të përgjigjur kërkesave ligjore të cilat sipas tij janë aktualisht të injoruara. Muajin e kaluar, Ankara kritikoi ashpër Twitterin për pezullime më shumë se 7.000 llogarive që mbështesnin presidentin Erdogan, duke thënë se kompania po njollos qeverinë. Duke në pas zhvillimet nga rajonet e bota, përqendrohemi sërish me informacion. Në vend 519 persona kanë humbur jetën në aksidente për gjatë vitit 2019. Rekord kanë kapur femrat me 4 herë më shumë se vendet e BE-s. Në vitin 2019 nga aksidentet rrugore në Shqipëri u pun jetën 519 persona ose gati 12% më shumë se viti kaluar, sipas të dhënave të Instat. Kjo rritje erdhi kryesisht si rrjedhoi e fataliteteve tek femrat, vdekjet e të cilave u rritën me 47%, kundrejt 2% të meshkujve. 2019 ka shënuar nivele më të lartë që nga viti 2013 kur fataliteti në rrugë arriti një nivel rekord prej 552 personash. Në raport me popullsinë për 1 milion banor janë 182 vdekje nga aksidentet në vend për vitin 2019. Të dhënat të tjera të publikuara nga Eurostat që i referohen vitit 2018 tregojnë se Shqipëria ka një numër gati 4 herë më të lartë viktimash nga aksidentet në krahasim me mesataren e Bashkimit Evropian. Në BE-s një jetër kishte gjithsej 52 viktima të trafikut rrugor për milion banor, sipas të dhënave nga Eurostat. Në krahasim me popullsinë e secilit shtet antar, nivelet më të ulta të vdekjeve në rrugë në vitin 2018 janë vërtetur në Irland, 29 viktima të trafikut rrugor për milion banor, Danimarka 30, Suedia 32, Holanda 35, Malta 38, Spanja 39 dhe Gjermania 40. Në anën e kundër të shkallës, nivelit më të lartë u regjistruan në Rumani 96 viktima të trafikut rrugor për milion banor, Bullgaria 87, Kroaci dhe Letoni të 2 nga 77 dhe Polonia 75. Të dhënat tjera të Organizatës Botërore të Shëndetësisë për vendet e rajonit tregon se në Maqedoni në vitin 2016 kishte 64 vdekje për 1 milion banor, në Maltëzi 107, në Serbi 74 dhe në Bosnjë 157. Aksidentet fatale në Shqipëri në raport me popullsinë janë të ngjashme me ish vendet e Bashkimit Sovjetik si Rusia, Kazakistani dhe Gjeorgjia. Në botë, rekordin për aksidentet fatale mbajnë shtetet e Afrikës me një mesatare 260 vdekje për 1 milion banor. Grup mosha që humbin jetën në aksident është në rritje rekord femrat. Sipas të dhënave të Instat për vitin 2019, rreth 26% e jetëve të humbura në rrugë ishin të moshës nën 34 vjeç.
Grup mosha më e përfshirë në aksidente me humbje jete është 45 deri në 79 vjeç me 53% të totalit. 70% e jetëve të humbura në 2019 ishin meshkuj. Vitet e fundit është vërrej një rritje e vdekje në aksidente nga femrat e lidhur me shtimin e tyre në drejtimin e automjeteve. E fortë ishte sidomos rritja e humbjeve të jetës nga femrat në 2019 me 47%, duke arritur në 153, niveli më i lartë historik, një rekord më vete. Përqendrohemi këto momente tek parashikimi i motit ku grafika na me motin për ditët në vijim. Me parashikimin e modit e kemi mbyllur këtë edicion informativ në shoqërinë e programit në vijim bashkë. Mirupafshim. Edicioni informativ në televizionin Kanal 7 mundësohet nga Epi Plot Dekor.